Që është të flasim tani drejt për drejti duke u lidhur me avokatin e ABK-s Yll Zekaj. Zekaj, mirë mbrëmje. Mirë mbrëmje, shumë. Zekaj, ka të reagime së paku në më pak se 24 orë nga ABK-ja në lidhje me surme së gjitha të vazhdueshme nga anë e zyrtarëve televizjes dhe vendosje, por surme së gjitha po ashtu edhe të zyrtarëve të cilët janë aktualisht në qeveri. Pse gjithë këto surme si avokati ABK-s? Pse mendoni se ndodhin gjithë këto surme? Kjo qeveri është e njohur për sulmin dhe gazetarëve që nga ardhja në fuqi e lëvizjes në pushtet e lëvizjeve vendosje ka pasur her pas here sulmin dhe gazetarëve apo linqime të gazetarëve për shkak të kryerjes së punëve të tyre. Në çdo rast ku nuk ka konvenuar një raportim i caktuar lëvizjeve vendosje për kasti kësaj qeverie, nuk kanë hezituar që të linqojnë gazetarët, që të sulmojnë gazetarët dhe që të krijojnë një ambient të rrezikshëm për punën e gazetarëve. E po, tani më pas një shkrimi kontravers që ishte në televizionin publik të Kosovës, përgatitur edhe të kënd nga një medium i dyshim të në i shtetit të Bosës, në shtet të cilin ne nuk kemi një marrëdhënie diplomatike apo nuk kemi njohje të tillë dhe kjo nuk vënte asnjë dyshim televizjave vendose përkatësisht eksponentëve të televizjave vendose tani në pushtet në qeverinë Kurti për ta ngarëndur apo për të garuar se cilin nga ta do ta sulmoj më parë mediat përkatësisht gazetarët e mediumeve të cilët u përfalin në këtë shkrim të pa konfirmuar dhe pa ndonjë pa autor të caktuar të këtij shkrimi. Kështu që pa kishim si ata nga partia politike vendose po ashtu edhe nga zyrtarët e lartë në pushtet deri sot më edhe nga ministra Haxhiu që kishim sulme të pareshtura dhe krijim të një pasigurie totale për gazetarët për kryerjen e punëve të tyre dhe ishte e pa të kalueshme edhe reagimi dhe nga AGK-s në këtë drejtim me qëllim që të mbrojnë gazetarët përkatësisht mediat në kryerjen e punëve të tyre nga sulmet e pareshtura të qeverisë Kurti. Kjo po dëshmohet tani edhe me raportet kredibile ndërkombëtare që çdo ditë e më shumë po vështirësohet puna e gazetarëve për ta kryer punën e tyre dhe siguria e tyre. Këtë kemi parë edhe nga raporti Reporterëve pa Kufi që tani ne kemi ulje të sigurisë gazetarëve për kryerjen e punëve të tyre në Kosovë. Do të thotë deklarata e zonës Haxhiu se i ka dhënë informacione e prokurorisë lidhur me lajmin që është publikuar nga mediumi publik, por edhe nga një media bosnjake. A ishte nevojshme apo jo? A është në një farë forme shantazh ose presion ndaj medias kur ministra thotë që unë kam dërguar informacion për të? Absolutisht, kjo është një deklaratë e pavend e ministrës Haxhiu. Në njërën anë, ministra Haxhiu ankohet që prokuria speciale reagon në bazë të postimeve të saj në Facebook, kurse në anën tjetër dërgon lajme të Facebookut përkatësisht të një lajme të pa precedent të radio televizionit të Kosovës i cili pa asnjë konfirmim linqën mediumet e tjera në Kosovë përkatësisht gazetarët e mediumeve të tjera e që sot nga ky lajm u distancuan, në të drejtë u distancuan edhe shumica gazetarëve nga televizioni publik, por e ajo që ka ishte e mirë që sot më në fund reagoj edhe bordi RTK-s e cili kërkoj që të vënë para përgjegjësisë të gjithë ata që faktikisht kanë pasur përgjegjësi editoriale për lajmin e pakonfirmuar dhe për linqimin e mediumeve të caktuara. Kështu që një reagim i tillë si e zonës Haxhiu pa ashtu edhe të deputetëve të tjerë të lëvizjeve vendosje është jo vetëm që është i pavend, por është i rrezikshëm për krijimin e një klime të rrezikshme për kryerjen e punëve nga ana e gazetarëve. Sot Zekaj e përmendët me të drejtë distancimin që po ndodh nga shumë kolegë tonë gazetarë të mediumit publik lidhur me krejt këtë që ka ndodhur. A është kjo një shpresë se megjithatë një luftë që në thojza, le të themi, ka nisur qeveria me media do të jetë e humbur për qeverinë dhe do të fitojë në fund mediat e lira e demokratike? Absolutisht, media duhet në këtë të bëjmë ballë këtij presionit të qeverisë. Asnjëherë mediat nuk është një ndërzuar as në regjime më të ashpra që kanë qenë në të kaluarën e nuk do të ndërzohen, nuk e besoj që do të ndërzohen edhe pranë kësaj qeverie. Është momenti i fundit që kjo qeveri të reflektojë të mos merret me media
të jetë transparente për mediat dhe jo të sulmoj mediat me çdo lajm të cilin nuk i konvenon kësaj qeverie. Gazetarët, mediat janë duke kryer punën e tyre, janë duke raportuar për zhvillimet politike dhe zhvillimet e tjera në Kosovë dhe se të tilla duhet të trajtohen. Nuk duhet të sulmohet në asnjë rast media në një shtet demokratik dhe çdo sulm kundër mediave është sulm kundër rani demokratik të atij shteti. Kjo tregon nivelin e demokracisë, kjo tregon mendsinë e një qeverie në drejtim të sulmet ndaj mediave dhe në drejtim të trajtimit të mediave në një shtet demokratik siç është Kosova. Zoti Zekaj, në të kaluarën një rol herë kemi folur për faktin se sa mirë qëndrojnë mediat në Kosovë, sa të lira janë që ta bëjmë punën e tyre, dhe kemi folur për një liri të jarëzakonshme që kam pasur në raportim të gjitha mediat të thuaj se pa për jashtim. Qka ndodhi, ku është faji dhe kush është fajtori që është kryuar kjo klim që po frikson gazetarët e mediumet që të raportojnë për të vërtetën, pa pasur nevoj pra që të konsultohen me të tjerë? Fatkeqësisht është një vedi e çuditshme e kësaj qeverie e cila merret me secilin qoftë institucion i pavarur, qoftë media, qoftë çdo faktor i cili i kundërshton me një farforme apo i cili i bën transparente veprimet e kësaj qeverie. Ne jo vetëm media, ne kemi pasur edhe një linçim edhe të barzëve të sistemi gjyqësor, të sistemi prokurial, pasaj dhe të medjave, dhe më thonë, çdo kush që nuk i shkon për shtatë i soj qeverie, bëhet target i soj. Dhe kjo pasaj është e rrezikshme edhe për sigurinë fizike të qoftë të gazetarëve, qoftë të barzëve të pushtetit gjyqësor apo prokurial, kur që nga kryeministri e deri te ministrat e kësaj qeverie vëhen në target të gjitha ata të cilat janë apo guxojnë ta thojnë të vërtetën, guxojnë të ekspozojnë veprimet e kësaj qeverie, qofshin ato për zyrtar të caktuar publik, për afera të ndryshme korruptive, qofshin për aktivitetet e kësaj qeverie të cilat i realizojnë gjatë punës së tyre ditore. Kështu që duhet është momenti i fundit që të reflektoj për shkak se kjo tani më është edhe në vështrimin ndërkombëtar, përkatësisht vështrimin e organizatave të ndryshme të cilat janë në mbrojtje të mediumeve të pavarura, të cilat duhet të funksionojnë e cila janë të garantuara me Kushtetutën e Republikës Kosovës dhe me konventat ndërkombëtare. Zotë Zekaj, shkurt, meqense nisem me zonën Haxhiu, sot ishte në prokurori, po ashtu edhe dje, çfarë do thotë që një ministër të shkojë në prokurori për deklaratat e tilla dhe më pas kur të dalë pra nga marrën e pyetja apo nga ato seanca dëgjimore, të akuzojë prokurorët se nuk po bëjnë punën siç duhet, por po merren me Facebook-un e saj. Nuk është thirrje për informata, apo është thirrje si pashmendohet. Pikërisht duhet zonja Haxhiu që çdo informat që e ka në drejtim të cenimit të sigurisë dhe rendit juridik të shtetit, së pari të plasoj të prokuria speciale për të hetuar, pastaj nëse ata nuk veprojnë ata atëherë të delin media, edhe jo të ndodhe kundërta. E njëjta e zgjedh rrugën e ekspozimit në Facebook, kurse pastaj ankohet pse të e njëjta duhet të dëshmojnë në prokuri. Prokuria duhet të trajtojë secilin informat, secilin deklarim të zyrtarëve publik dhe të del në opinion për të treguar nëse deklaratat e tilla kanë qenë të bazuara në prova dhe fakte apo kanë qenë vetëm spekulime politike. Zonja Haxhiu ka diskutuar për cenimin e rendit juridik kushtetues nga grupet organizuar kriminale nga Serbia në drejtim të bashkëpunimit me të brugosur që po ikin dhe kjo deklaratë është shumë serioze e cila gjithsesi që duhet të trajtohet nga prokuria speciale. Pastaj deklarata tjetër që zonja Haxhiu ka thënë që shumë prokuror dhe gjyqtar shkojnë në zyrën e saj për të koordinuar raste, kjo gjithsesi duhet të trajtohet nga prokuria speciale. Qartë. Dhe kjo tregon që zonja Haxhiu duhet të ketë kujdes për peshën e fjalës publike që thotë. Qartë. Zeka, ju falenderojmë shumë për këtë inkuadrim të drejtë për drejtë sonte edicion special. Faleminderit për mundësinë. Falem pak më herën për faktin se ministri